Djali i madh quhet Erioni, ndërsa i vogli... I vogli është Darti, i madhi është Erioni. Kujt i ka ngjarë djem, edhe si karakter ose edhe në profesion, në kush morën më shumë? Sikur i kemi ndarë pak, a i madhi më gjetë nga unë më shumë, ky dyti, Darti, në gjithë nga net apo nga njerëzit e netës. Se pastaj si karaktere janë të ndërthurur, edhe nga unë dhe nga Petriti, për profesionet pastaj jo. Ju mungoj një vajzë në shtëpi, ju ka munguar... Mua po. Petritit po. Po, po. Unë e kam dashur vajzë djalin e dytë, për jështë vërtetës. Nuk e di. Unë mendoj që gjithë babalarët e duan një vajzë. Kanë një marrëdhënie tjetër me vajzën. Se provova, por ky ishte fati im. Dhe fat shumë i mirë, kam Dartin. Petriti ti mungon sepse normalisht un kam nuset, kështu që kanë marrë vendin e vajzave në Tiranë. Kanë marrë vendin e vajzave dhe jam shumë e lumtur dhe qesh me nuset e mia, edhe u them si puna ti tek filmi Çifti Lumtur, ai shkreti thot nga halli thot shqyr që s'kam vajz. Edhe unë them shqyr që s'kam vajz se do jepesha me vajzën dhe s'do isha mirë me ju të dyja. Tani jam shumë e lumtur që kam të dyja dhe që jam okay me të dyja. Dhe me që jemi këtu, ne kemi përgatitur një pyetësor. Po. Për Anetën. Po. Normalisht mund të ndërhyjë edhe vet Petriti nëse ka dëshirë. Pikërisht mbi raportin vjerë me nuset. Të shohim pak. Atëherë, çfarë note jep Aneta vetes si vjerë? Unë vetes time jap 9. S'po shkoj te 10-a se kam të vështirë të jap 10-ën edhe studentëve jo, por 9 jap. A të vjen keq nëse nuset nuk do të rrasin mami? Jo, bileua kam kërkuar me insistim. Nuses madhe që ku ka ardhë në fillim, se kjo e vogla nga që ka qënë nëzënse me djalin, edhe unë shkoja në takim e prinder, edhe sot më thotë të Taneta. Ndërsa nuses madhe që ku ka ardhë në shpi, kam thërë, mos u futë sikletë më vish mrapa që o bobos disi të të flasë, po më thuaj Neta në emër dhe kemi ndarë që në momentin e parë gjënë. Këshu që jam shpëqet. Në thret Nipqja, o gjyshi Petrit Malaj, më thotë mua. Malaj. I konsideron nuset shoqe? Po. I diferencon ato? Jo. I trajtojnë në të njëjtën mënyrë, ketë njëjtin raport me të dyja? I kam të njëjtë të dyja njësoj. Deri tani po përgjigjet mirë. Është vërtet, deri tani, e? Po e ndjek me vëmendje. Kur ka ndonjë mos marrveshje midis çifteve, do të thënë djemve dhe nuseve, kush vin më përpara tek ju që të tregoj se çfarë ka ndodhur? Vin djemt apo vin nuset vetë? Nuset. Vin nuset, ë? Nuset, e nuset bisedojë me djemt.